Vazhdon hakmarrja e presidentit Donald Trump kundër liderit të Spanjës Pedro Sánchez, i cili doli kundër hapur për luftën në Iran. Një email i brendshëm i Pentagonit përshkruan opsionet që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të ndëshkojnë aleatët e NATO-s që i konsideron të dështuar në mbështetjen e operacioneve amerikane në luftën me Iranin, raporton Reuters. Sipas një zyrtari amerikan që foli për Reuters në kusht të anonimiteti, ndër opsionet e diskutuara përfshihet edhe pezullimi i pjesëmarrjes së Spanjës në NATO, si dhe rishikimi i qëndrimit amerikan ndaj pretendimeve të Mbretërisë së Bashkuar mbi ishujt Falkland. Dokumenti shpreh gënjim për atë që cilësohet si mungesë gatishmërie nga disa aleat për t'i dhënë SBA-s akses të drejta bazash dhe fluturime mbi territor, të cilat konsiderohen parakusht kyç për NATO-n. Sipas zyrtarit, këto opsione qarkullojnë në nivele të larta brenda Pentagonit. Një nga propozimet përfshin largimin e vendeve problematike nga postet të rëndësishme brenda NATO-s. Presidenti amerikan Donald Trump ka kritikuar ashpër aleatët për mos dërgimin e forcave detare për të ndihmuar në hapjen e ngushticës së Hormuzit, që u mbyll për lundrimin ndërkombëtar pas nisjes së luftës më 28 shkurt. Ai ka lënë të kuptojë gjithashtu se po shqyrton mundësinë e tërheqjes së SBA-s nga NATO, edhe pse emaili nuk rekomandon një hap të tillë dhe as mbylljen e bazave amerikane në Evropë. I pyetur në lidhje me emailin, zëdhënësi i Pentagonit Kingsley Wilson tha, siç e ka thënë presidenti Trump, pavarësisht gjithçkaje që Shtetet e Bashkuara kanë bërë për aleatët e tyre në NATO, ata nuk kanë qëndruar pranesh. Departamenti i Mbrojtjes do të sigurojë që presidenti të ketë mundësi të besueshme në mënyrë që aleatët të mos jenë më tigra letre, por të bëjnë detyrën e tyre. Nuk kemi komente të mëtejshme mbi diskutimet e brendshme mbi këtë çështje, shtoi ai. Në një fjalim televiziv 10 minutash nga rezidenca La Moncloa, Sánchez përdori sloganin historik "No a la guerra", jo luftës, duke i cilësuar ndërhyrjen ushtarake në Iran si një ruletë ruse me jetët e miliona njerëzve. Sánchez deklaroi se Spanja nuk do të bëhet bashkëfajtore në një konflikt që shkel ligjin ndërkombëtar, thjesht nga frika e hakmarrjes ekonomike. Ai paralajmëroi se bota rrezikon të përsërisë gabimet e vitit 2003, duke theksuar se qeveritë ekzistojnë për të përmirësuar jetët, jo për të shkatruar ato përmes bombave.